Nada Minguli Kurti, një emër tashmë i njohur për letërsi në qytetin e Durrësit, veçanërisht kur është fjala për poezinë, ka sjellë për lexuesit librin e saj të tretë, Nën vellon e hënës. Kështu titullohet libri që Nada Minguli Kurti sjell për lexuesit. Botimi i shtëpisë botuese 2M Printing. Redaktori i kësaj vepre të re, Fatmir Minguli, njeriu i letrave në Durrës, flet për mikrofonin e televizionit Adrianet rreth botimit më të ri të Nada Minguli Kurti. Shtëpia botuese 2M Printing të ditë botoi librin poetik Nën vellon e hënës të poetes Nada Minguli Kurti. Është libri tretë që kjo poete bëton, ndonë se ajo nuk është në profesion të letërsisë, në fushën e letërsisë, është farmaciste, por ka një poezi të veçantë, originalet saj. Fatmir Minguli vlerëson vargjet e autores, duke veçuar subjektin e mbështetur në metafora dhe figura letrare në poezinë e saj. Subjektet që bëjnë shumica e poetëve, por është mbështetur në disa metafora dhe në disa figura të tjera letrare që bashkojnë teoriken me realitetin. Nga ana tjetër, Minguli vlerëson dhe parathënien e këtij libri, që është realizuar nga Dorian Agalliu, i cili e vlerëson poezinë e këtij vëllimi, frymën e re të shkruarit me ndjenjë dhe çiltërsi. Desha që të përmend edhe punën e kujdesshme dhe plot përkushtim që ka bërë poeti dhe shkrimtari Dorianin Agalliu, i cili në parathënien e këtij libri ka folur edhe për vetit ose stilin e poezive të Nadës. Pa tjetër që ky libër do të ketë suksesin e dy librave të parë, sepse ky është libri i tretë, dhe urojmë që të shkojë sa më shpejt tek lexuesit.